shqiptarëve. Ky mund të ishte epilogu i karierës së Sali Berishës. Ai projekton fajet, gabimet, brejtjet e ndërgjegjes së tij te tjetri. Është e njohur kjo metod e vjetër e paraardhësve të tij dhe ne si popull e kemi njohur mirë këtë projektim faj dhe nuk na lejohet të mos ta shohim atë te përfaqësuesit tan politik që më së shumti tradhtin e kanë patur në ballë të përpjekjeve tyre. Unë kam urryer gjithmonë këtë term, se më zhdukur termi përdorur nga ata që politikën e ditës, që asgjësimin e kundërshtarit, që gjuhën më të egër politike, ato katet e nëndeshme të gjuhës i kanë përdorur për të sulmuar kundërshtarët pas një vedije politike, por mund të përdorë sot vetëm për të bërë një krasim. Sali Berisha foli, i ka mund minuta tuaja kanë baruar, zoti Berisha. Është koha ime, vazhdo. Sali Berisha, me që ka foli këtu për hartën e Evropës dhe për ndryshimet, dhe për ndryshim... Sali, vetëm ajo të kam betur që të përfundosh në kosh, si që në fakt koha ka ardhë për të përfundu, po nuk ka rëndësi sepse ti damkën vetes ja ke vënd para se do të avinin ata për te i detit. Dhe po t'jap një shëmbull këtu, ti përmënde këtu hartën që si pas teje donin të andanin mes Shqipëris e Serbis, këtë nuk e ka thënë kur askush, po pat e guxim ti ta thuash, dhe për këtë bëje fajtor dy njerës, Miladinin Shqipfolës dhe Zografin Bis. Miladini Shqipfolës ishte drejtori politik i ushtrisë qirimtare të Kosovës, Hashim Thaçi, shpalësi pavarësisë Kosovës, kryesuesi i grupit të Rambujes. Në kohën kur ti bëje thirrje që marveshja e Rambujes të mos firmosej, në kohën që ti, si pas dëshmive të Remzi Hoxhës, që nuk dihet ku shkoj, me një uri tënden, thonë disa, po kjo duhet hetuar dhe në fund, dhe duhet gjetur fajtorët, marveshja dhe mardhënja me Miloševićin ishte krejt ndryshe. Apo, në të njëjtën kohë kur ti në dokumentet e deklasifikuara të CIA-s që kanë dalë sot, deklaroje se as Ibrahim Rugova, as këta enveristët me prirje për të vrarë të UÇK-s nuk duhet pretendojnë pavarësinë e Kosovës. Dakord, ai ishte Miladini Shqipfolës. Zografi Bis nuk ka bërë kur asnjë marrëveshje deti me Greqinë që është rrëzuar nga gjykata kushtetuese e Shqipërisë. Zografi Bis nuk ka furnizuar kur me naftë makinerinë vrasëse të regjimit Miloševićit. Siç kanë dalë provat dhe e ke pranuar vetë. Pa fuqin apo bashkëpunimin. Zografi Bis e ka krijuar traditën e mbledhjeve të përbashkëta mes dy qeverive, Shqipëri-Kosovë, dhe ka përfshirë në qeverinë e Kosovës e në institucione të larta personalitete të Kosovës që ti nuk e bëje kur, se i rije largë, si djalli i Temjanit. E nëse vazhdojmë me ato që ti ke bërë, e me ato që ne kemi bërë, me kryeministrin krye dhe kjo qeveri që nuk lë vend botës, aty ku ka ndikim, dhe duhet të dini që reputacioni i Shqipërisë dhe ndikimi i Shqipërisë në këto vite është shtuar në mënyrë eksponenciale me largimin e zotrisë që doli nga dera më shpejt se sa çpata unë mundësi të ndizja mikrofonin, po jam e sigurt që doja thonë, dhe atë që ti paturpsisht bëre në asamblen parlamentare të Këshillit të Evropës, kundër ati që e quaje Miladini Shqipfolës, miratimin e rezolutës së Dik Martit për hetimin e
trafiku të organeve nga UÇK-ja, po tentojmë ta zhbëjmë ne duke mbledhur firmat në Asamblen Parlamentare të Shtetit Evropës dhe duke porositur edhe duke paraqitur aty një rezolut të re anti-Dikmarti. Këto janë faktet, por pasqyra dhëm, pasqyra tregon fytyrën që ke. Dhe nuk ka në këtë vënd mjeshtër më të math të projektimit të fajt diku tjetër përball se ai që sapo doli nga kjo sal e shumë shpejt do dal një herë mirë nga skena politike shqiptare për të shkuar aty ku e ka vëndin. Ne projektimet e fajt i kemi vuajtur edhe si popull, kur serbët vrisnin të pafajshëm në Kosovë, bërtisnin në për ekrane, po na vrasin shqiptarët. Kur përdhunonin gratë, thoshin, po na përdhunohen gratë serbe. Edhe sa herë që angazhoheshin në veprimet dhunshme kundër shqiptarëve, grinin duart lartë, ne këtë e thonë, ja, shqiptarët e dhunshëm, ja, kaçakët, ja, luftarët, atë e kanë bërë ata. Po që të vinte dita, që ta digjojmë këtu nga kjo foltore, e çdo herë që ky njeri hap gojën për të mbjellë për çarje, këtu në Shqipëri e në Kosovë, sa herë që ky ka probleme serioze në Shqipëri me drejtsinë, me politikën, me humbjet e tij të pasnjëshme, ky ka përcen kufirin në Morin dhe shkon Kosovë. Sa herë që këti i mblidhet laku këtu nga partnerët tanë, thërret në ndim patriotizmin e ti që nuk e pati kur. Atë dhe dashurin që kur nuk e dëshmoj. Sepse ta duash vëndin tënë, ta duash Kosovën, do të thotë të mundohesh të gjesh zgjidhje që shkojnë për te i demagogjis. Edi Rama, zografi bis, nuk e ka përdorur kur bashkimin kombëtar si çështje të demagogjis. Po ka punuar për ditë që ne të afrohemi realisht, konkretisht dhe të fitojmë peshë në rajon. Dhe sot Shqipëria dhe Shqiptarët janë faktori kryesor i stabilitetit në rajonin e Ballkanit dhe partneri kryesor i Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian dhe NATO-s. Shteteve Bashkuara Amerikës që na dhanë lirin dhe krijuan shtetin e dytë shqiptar në rajon. Ata që nuk ja kanë vënë më kot, vullën në ballë, në ngrata Sali Berishës, e din se ç'bëjnë. Dhe e din kur e bëjnë, dhe kur duhet ta bëjnë. Po ju mund ta mbani veten edhe ca kohë me gajretin që ka një konspiracion kundër ti, që vjen nga ne, tradhtarët e kombit, nga ata në veri të Kosovës, që vjen nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës apo kushdo tjetër, por fakti është që nuk ka dhe nuk ka pse të ketë konspiracion kundër ati që është i lexueshëm si drita e diellit. Ska. I ka dhënë të gjitha provat se çfarë është i gatshëm të bëjë për pushtet dhe çfarë mund të bëjë ai sa herë ka patur pushtet e sa herë ka qenë në opozitë. Këtë punë ka bërë dhe ato fjalimet e tij i dim përmendsh. Nuk ka nevojë fare as dvit i mbaj këtu se i njohim e mund t'i përsërisim për t'i shkruar në librin e turpit të politikës antikombëtare që pretendon patriotizëm, e pretendon atë dashuri, e pretendon strategji për Shqiprin e për rajonin. Vetëm një fakt dua t'i jap për marrëdhëniet e Shqipërisë, qoftë edhe në fushën tregtare, t'i lëm rëndësinë e Shqipërisë në raporte diplomatike, peshën ajo që ka marrë, sigurinë që ofron Shqipëria për gjithë rajonin si antare e NATO-s, por vetëm me që përmendi bujqësinë dhe Ballkanin e hapur, në 2013, kur qeveriste e ky, ne importonim 10 lek për çdo 1 lek eksport nga Serbia. Sot importojmë 1.39 lek duke përmirësuar ndjeshëm bilancin tregtar dhe me Serbinë. Edhe për këtë fakt të thjesht, mjafton të reflektosh për të kuptuar se pesha e Shqipërisë do vi
duke u rritur pa tjetër në proporcion të drejt me peshën e ti që ka firuar.